e pyeti nipi gjyshin e ti. Gjysh, më thuaj, ç'është jeta? Gjyshi u përgjigj. Jeta është koha në mes ezanit dhe namazit. Mirë po, fëmijën përgjigja gjyshit nuk e kënaqi dhe e pyeti. Si kjo? Por jeta nuk është kaq e shkurtër. Në këtë, gjyshi tha. Po, po nipi im. Vërtet, jeta është e shkurtër. Ekziston ezani pa namaz, por gjithashtu ekziston namazi pa ezan, ndërsa jeta zhvillohet më në mes këtyre dyjave. Nuk kuptoj. Më thuaj gjysh, çka nën kupton me këtë? A të kujtohet kur javën e kaluar vëllai tënd të porsalindur Aliut, ja kënduam ezanin në vesh? Ja, ky është ezani pa namaz. Këtë e di, i tha i hutuar nipi gjyshit. Por, më thuaj, cili është namazi pa ezan? E këtë të ta kuptosh kur të vdes gjyshi, ju përgjigj gjyshi.